si që dim nga tre persona më 29 maj të këti viti, çfarë të reja shkeni në lidhje me këtë lajmë? Po, Ola, është vërtet, ditën e sotme, avokati Sokol Mëngjesi, i cili u dhunua barbarisht më datën 29 maj të këtij viti në ambientet e jashtme të një kopshe në kryeqytet në zonën Ish Bllokut, ku po dërgonte fëmijën e tij në kopsh, u dhunua nga tre persona ditën e sotme me anë të një deklarate notariale, ka vënë në dinjeni gjykatën e Tiranës, ku në deklaratën e tij notariale thotë se ka rregulluar marrëdhëniet me shtetasin Dritan Nano. Kujtojmë që shtetasi Dritan Nano nga prokuroria e Tiranës dhe policia e shtetit akuzohet si porositës i aktit të dhunës ndaj avokatit Sokol Mëngjesi në datën 29 maj. Nëpërmjet avokatit të tij mbrojtës, ditën e sotme pra, avokati Sokol Mëngjesi ka dërguar deklaratën notariale në gjykatën e Tiranës, ku ditën e sotme po mbahet seanca për masën e sigurisë të shtetasit Dritan Nano, pasi ky shtetas kishte apeluar masën e sigurisë arrest me burg, me të cilën është arrestuar nga policia i akuzuar si porositës i dhunës ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Por kjo deklaratë notariale nga avokati Sokol Mëngjesi nuk u mor parasysh nga trupa e gjykimit, e cila la në burg shtetasin Dritan Nano, pra të akuzuar si porositës të dhunës ndaj avokatit Sokol Mëngjesi në datën 29 maj. Po ashtu kujtojmë që personat që morën pjesë në dhunën ndaj avokatit Sokol Mëngjesi në zonën e Ish Bllokut, pra në afërsi të një kopshti privat, janë shtetasit Drival Talia, Elton Kasaj dhe Romario Tabaku. Por Romario Tabaku nuk ka marrë pjesë në aktin e dhunës, por ndihmoi njërin prej autorëve të largohej nga vendi i ngjarjes. Nga informacionet që kemi arritur të marrim, lajmi i mirë është fakti që avokati Sokol Mëngjesi është rikuperuar plotësisht dhe gëzon shëndet të mirë dhe është rikthyer aktivitetit të punës. E kuptoj. Faleminderit Igli.